Brendi Folea Residence në Prizren, sipas arkitektes Agnesa Hoxha, e cila ka folur për startimin e objektit 6 dhe 7 të Folea Residence, dhe po ashtu janë duke vijuar punimet tek objekti që i kemi përfunduar. Me suvatim, instalim elektrik, punimet e mbrendshme dhe jemi me dinamik të shpejt të ndërtimit. Gjithashtu vazhdojmë edhe me hapësirat e gjelbërta, që janë pjesë e rëndësishme e projektit Folea Residence. Kemi startu me gërmimin e objektit 6 dhe 7, si dhe po ashtu janë duke vijuar punimet e objektet që kemi mbaru tashmë, me suvatim, instalimi elektrik, do me thonë punimet e mbrendshme. Dhe jemi në dinamikë të shpejtë. Po, vazhdojmë edhe me hapësirat e gjelbërta, të cilat janë pjesë shumë e rëndësishme e projektit Folea Residence. Hapësirat e gjelbërta kanë një rol kyç dhe të veçantë në kompleksin Folea Residence. Në këto hapësira bëjnë pjesë zonat rekreative, shtigjet për ecje dhe vendet për pushim të banorëve. Kjo që është pjesë kyçe për ambientin dhe run një rol të rëndësishëm për ajrin. Po, aspekti estetik, aspekti shëndetësore dhe rehatia e banorëve. Po, në hapësirat afariste integrohen gjitha shërbimet, do me thonë pjesa e kafeterive, zyrave, e tejet e rëndësishme është pjesa e dedikume shërbimeve shëndetësore, e cila do të bëhet në tre kate me dikun rreth 1500 metra katror, e cila është në shërbim të banorëve të kompleksit Folea Residence dhe po ashtu të gjithë banorëve të lagjës Dardania. Brendi Folea Residence në Prizren ju pret një koncept modern jetese që kombinon komoditetin, sigurinë dhe stilin, gjithçka në një vend të vetëm. Çfarë e bën të veçantë? Biznese me karakter të veçantë brenda kompleksit, gjithçka që ju nevojitet vetëm disa hapa larg. Qendër shëndetësore në shërbim të gjithë lagjës së Dardanicë, kujdes dhe siguri për familjen tuaj. Qendër moderne fitnesi, energji dhe stil jete aktive çdo ditë. Qerdhe për fëmijë, hapësirë e sigurt dhe profesionale për më të vegjlit. Restoran ekskluziv, ambient elegant për momente të paharrueshme me familjen dhe miqtë. Hapësira të lira dhe gjelbrim, ajër i pastër dhe relaks brenda oborit tuaj. Qasje e lehtë me rrugë në të dy anët e kompleksit, organizim i menduar për rehati maksimale. Folea Residence nuk është thjesht një banesë, është një mënyrë jetese. Një investim i sigurt, një komunitet i përzgjedhur, një standard i ri jetese në Prizren. Zgjidhni komoditetin, zgjidhni cilësinë, zgjidhni shtëpinë tuaj në Folea Residence. Lokacioni i kompleksit Folea Residence është shumë i përshtatshëm si nyje e hyrjeve dhe daljeve në qytetin e Prizrenit. Përshkohet nga tranziti i ri që lidh pjesë të rëndësishme të qytetit me lagjen Dardania dhe lagjen Arbana. Nëse flasim për dinamikën e punës, marrë parasysh mesataren e fillimit dhe përfundimit të projektit, realizimi i projektit është duke shku në një dinamik mjaft shpejt. Do me thonë, jemi në përfundim të objektit 3 dhe 4, si dhe kanë fillu gërmimet në objektin 7 dhe 6. Në aspektin e dizajnit mbrendshëm dhe funksionalitetit të kompleksit Folea Residence, ka një organizim mjaft veçantë funksional brenda vetës, do me thonë komoditeti është i theksuar në apartamente, ku bëhet fjalë për apartamente që kanë një dhomë gjumi, dy dhoma gjumit dhe tre dhoma gjumit. Po ashtu vlen ceket edhe një gjë tepër e veçantë, që kompleksi Folea Residence ka edhe duplexat ose townhouse, që cilat kanë pjesën e oborit të veçantë privat për banorët.